Dhjetra mijëra qytetarë u mblodhën në Tabriz, qendrën e provincës iraniane të Azerbajxhanit lindore për të mbajtur zi në një procesion lamtumire për presidentin Ebrahim Raisi, i cili humbi jetën pas përplasjes së helikopterit së bashku me 8 zyrtarë të tjerë. Mbështetës të Ebrahim Raisi duke valvitur flamuj iranian dhe portretet e presidentit të ndjerë u nisën nga një shesh qendror në qytetin veri perëndimor. Autoritetet kanë përgatitur se ceremonitë e varrimit për personalitetet e shtetit iranian që humbën jetën në aksident do të jenë të zgjatura në kohë, si dhe do të mbahen në disa vende. Pas procesionit në Tabriz, trupi i Raisit dhe Amir Abdullahin, ministrit e jashtëm, do të transferohen në Teheran në një ceremoni tjetër. Të mërkurën, një ceremoni e madhe do të mbahet në Teheran me liderin suprem Ayatollah Ali Khamenei, që pritet të udhëheq lutjet ku do të jenë të ftuar edhe personalitetet e huaja. Trupi i Raisit do të dërgohet më pas në Mashhad, ditën e njëjtë ku do të varroset në vendlindje. Por jo të gjithë iranianët janë të hidhuruar nga humbja e presidentit Raisi. Shumë prej tyre e festuan vdekjen e tij në media sociale. Prokurori i përgjithshëm iranian ka urdhëruar një goditje ndaj protestuesve në internet që publikojnë fyerje kundër presidentit të ndjerë dhe të tjerëve që humbën jetën. Menjëherë pasi lajmi për rrëzimin e helikopterit filloi të raportohej të dielën mbrëmë, disa persona filluan të shpërndanin video me fishek zjarre në Iran, duke festuar vdekjen e presidentit përpara se të konfirmohej. Nga hetimet e deri më tanishme nuk kanë nxjerrë ndonjë provë të përfshirjes së vendeve armike ndaj Iranit, si Izraeli apo ndonjë akt sabotimi. Pushtet ekstreme të motit të kombinuara me terrenin sfidues, si dhe modeli i vjetër i helikopterit, mbeten ndër shkaqet kryesore të aksidentit. Kjo javëzie do të jetë një provë për liderët konservatorë të Iranit, që duan të dërgojnë një sinjal të qartë dhe bindës vazhdimësie, por autoriteti përfundimtar i vendimarrjes në Republikën Islamike i takon vetëm udhëheqësit suprem.